Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Filloj me emrin e Allahut mëshirues më shplotit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allah shpëlbej familjen. A do vi? Okej. Unë gjë rastin ta falenderoj kryeimamin tuaj, Hoxh Aliun, vëlla dhe koleg dhe bashkëtar të vjetër, po njëkohësisht jam shumë i nderuar që në prezencë tuaj janë shumë prej hoxhallarëve të nderuar dhe të respektuar gjithë pa përjashtim, të ri dhe të motshëm. Po ju falenderoj edhe ju si xhamat që keni vendosur kohën në dispozicion për që në pjesë e këtij mësimi. Zoti e shpëlef me të mirë edhe Hoxh Muhammedin, që na kujtoi dhe na përmendi mirë dhe na udhëzoi me fjalë për mënyrën se si me u qas këtij muajit begat dhe për mua është kënaqësi me fjalë që jam sonte me të në këtë ryez. Okej. Ose bëhet. Okej. Mund ta nxjerrë në shpinë që të bezdis? Okej. Mund të ndalem ja dy koncepte, duke qenë se me fjalë Hoxh Muhammedi, Zoti ja shpëlbej me të mira, ma shkurtoj distancën, që të plotësohet edhe panorama e plot. Pejgamberi alayhi salatu wassalam urdhëron thotë buni el islamu ala khams. Para se të futem në temë, më lejoni që t'ju uroj edhe për xhamin. Shumë e bukur, Zoti e pranoft. Me dhe ta që ka një kuror me fjalë për Ulqinin. Sa herë vim në Ulqin, realisht kënaqemi shumë, sepse gjejmë njerëz shumë të mirë, po gjejmë edhe këto xhamia të bukura. Normalisht është konsolidimi i identitetit për Ulqinin. Zoti e pranoft mundin gjithë hoxhallarëve që kanë punuar me brezat e ri. Dhe inshallah brezat ta trashëgojnë le të themi këtë shtëpi të Zotit dhe gjithë shtëpitë e tjera. Pejgamberi alayhi salatu wasallam urdhëron thotë buni el islamu ala khams. Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Dhe ne gjithë e dimë këtë hadith. Po fatikisht si të thënë, ky hadith i pejgamberit ka dy fjalë kyçe. Islami dhe 5 shtyllat. Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Nga ky hadith me fjalë kuptojmë që Islami është e tëra dhe 5 shtyllat me fjalë janë çfarë? Janë brenda atij, domethënë ky Islami i madh që është feja gjitha kohrave, gjitha vendeve, gjitha situatave, gjitha zgjidhjeve, feja universale për gjithë gjendjet njerëzore, për ato të mëdha që kanë ndodhur më përpara, për të mëdha që po ndodhin edhe në aktualitetin ton, dhe me të vërtetë po jetojmë një epokë të ngjarjeve të mëdha dhe të transformimeve të mëdha globale, të cilat mendoj se janë një hajër shumë i madh për ne si musliman, për ne si shqiptar, po edhe për botën islame, për jedhoj edhe për gjithë njerëzin, po thoj o Zot, me sa më kollajllëk dhe lehtësi të ndodhin këto transformime të mëdhaja, thot Allahu më shumë Kur'an, wa tilkel ayyamu nudawiluha bainan nas. Dhe këto pozicione, këto ditë ne i ndrojmë ndër njerëz. Domethënë, gjithë popujt nuk mund të rinë me gjithmonë në maje. Ata që janë në maje nuk mund të rinë gjithmonë në maje. Civilizimet që janë në maje nuk mund të rinë gjithmonë në maje. Për edhe ata popull që janë poshtë, nuk rrinë gjithmonë poshtë. Wa dawamul hal, siç thuhet, min al muhal, edhe vazhdimi i gjendjes, pra përhershmëria e gjendjes është e pamundur. Pra ne thot Allahu mëndush wa tilkel ayyam nudawiluha bainan nas. Dhe këto pozicione ne thot Allahu mëndush i ndrojmë ndër popull. Me sa duket ka ardhur koha që cikli me fjalë i ri i civilizimit të fillojë në këtë epokë që po jetojmë edhe ne. Po urojmë që të jemi sa më të vetëdijshëm edhe për rolin që na takon. Mos harrojmë vëllezër se Allahu mëndushëm. Ne si musliman na ka krijuar për gjëra të mëdha. Na ka bërë mëkamësit e Zotit në tokë, adhuruesit e tij, rregullues në tokë, ummeti i shahadetit ose ummeti i dëshmisë në faqe të dhejët. Muslimanët Allahu mëndushëm i kanë nxjerrë për të qenë anije shpëtimi për të gjithë njerëzit. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Edhe më pas, pra pas pejgamberit, ne ja lam trashëgimi këtë libër atyre që i përzjodhen prej robëve
tanë, prej robëve tanë. Pra këtë mesazh dhe mision që Allahu mëndueshëm ia dha pejgamberit, tashmë na ka ngel, pra pas pejgamberit na ka rënë. Pra me fjalë, roli jon faqe Deut është rol madhor. Është roli më këmbjes, roli i adhurimit, roli i urdhit për të mirë ndalimin nga e keqja, edhe mbi gjitha wa kedhalika ja'alnakum ummatan wasata. Dhe kështu ju kemi bërë popull të ekuilibruar që t'jeni dëshmitar për gjithë njerëzin, siç Muhamedi ishte dëshmitar për ju. Me sa duket, cikli i historisë përsërimi ja kthehet tek ne si musliman, për të na dhënë edhe një herë Allahu mëndueshëm shansin dhe mundësinë për të qenë model për të gjithë njerëzit. Kjo botë është lodh shumë. E ka lodh kufri, e ka lodh materializmi, e ka lodh dhuna, e ka lodh arroganca, e ka lodh pavërtetësia, e ka lodh bashllëku, e ka lodh stresi, e ka lodh te ngopja me anën materiale, po e ka lodh edhe te bashllëku, si më thanë, le të themi si pasojë e kësaj jete materiale. Përjedhoj me fjalë bota, tash po duket se kërkon zgjidhje të re. Dhe këto gjëra që po ndodhin, normalisht nuk kam marrë që të flas tashmë për gjeopolitik, por me fjalë deshat edhe ta inkuadroj pak temën për cilën duhet të flas. Pra Islami, ky Islam madhor, që i ka përfshirë dhe gjithë këto ngjarje të mëdha, dhe ka përgjigje edhe për këto ngjarje të mëdha, është ndërtuar mbi këto 5 shtylla. Që do të thotë me fjalë, 1/5 e këtij Islami madhështor, kush e mban? E mban agjërimin. 1/5 e këtij Islami e mban kush? Agjërimi. Mirë po, për ta kuptuar pak më ndryshe, për ta bërë sa më praktik për ne, agjërimi, për t'i rashkuar, për të futur në thelb, agjërimi ne na stërvit, na trajnon, na përgatit, na edukon, na formon, na vetëdijson, na furnizon, na jep fuqi dhe forcë për të mbajt ose për të mbartur 1/5 e Islamit. 1/5 e Islamit. Pra 1/5 e forcës tonë, të meritueshmërisë tonë, të ehelijes tonë, të meritokracisë tonë, të aftësisë tonë, të fuqisë tonë, të forcës tonë, të vetëdijes tonë, të dritës tonë, po edhe të jetës së shpirtit tonë, po edhe të moralit tonë dhe të etikës tonë, po edhe të statusit tonë për ta mbajtur me fjalë këtë fe dhe për të realizuar këtë mision, 1/5 me gjithë këtyre ne ku e fitojmë? E fitojmë nga agjërimi i muajit të begat të Ramazanit. Pra, ky është koncept që desha ta ndajmë bashkërisht. Pra, për të kuptuar se ç'është ky muaj akoma dhe më tepër, duke ndërtuar mbi temën që trajtoi Hoxha Muhamedi, zoti e shpërblet, për ta kuptuar me fjalë se çfarë po bëjmë, ç'është ky muaj, për të vetëdijsuar akoma dhe më tepër, thjesht dhe shkurt, ne forcohemi, trajnohemi, formsohemi, edukohemi, vlerësohemi, lartësohemi dhe aftësohemi për ta mbajtur me fjalë 1/5 e këtij misioni madhor që Allahu mëndueshëm nëpërmjet Xhibrilit ia zbriti profetëve dhe pas profetit Muhammed a.s. Ky me fjalë mision kujt i ra ummetit Muhammedit a.s. Ka një fakt të madh historik. Allahu mëndueshëm ua ka dhënë drejtimin e botës në dorë muslimanëve, vetëm në atë rast ku kanë qenë ehlen, ku kanë qenë meritues së drejtimit të njerëzisë. Sepse muslimanët, roli i tyre është drejtimi i botës, jo me dhunë, as me shpatë, as me forcë politike, apo ushtarake, apo ekonomike. Por roli i muslimanëve është që të drejtojnë njerëzit për tek Zoti me forcën e kujt? Të vërtetës së tyre, të dritës së tyre, të moralit të tyre, të dlirësisë së tyre. Dhe përjethdoj pastaj kanë hyrë në punë edhe këto të tjera. Çfarë thot Allahu mëndueshëm për pejgamberin sa për brezin që edukoi pejgamberi, kështu ju kemi bërë popull të ekuilibruar që t'jeni dëshmitar për gjithë njerëzin, siç ishte Muhamedi dëshmitar për ju. Pejgamberi 23 vjet çfarë bëri? Edukoi këtë brez i cili u shndrua në një anije shpëtimi për gjithë njerëzin deri në ditën e Kiametit dhe i tillë ngelet. Brezi frymëzues, tek i cili është trupzuar i gjithë Kur'ani dhe Suneti e pejgamberit sa është konkretizuar dhe është formsuar si model udhëzues për tek Allahu mëndueshëm dhe tek misioni me fjalë për cilën është dërguar njeriu në faqetet, konkretizohet ku? Tek sahabët e pejgamberit Muhammed a.s. Këtë bëri pejgamberi a.s. Edhe ata me të vërtetë u shndruan një anije
shpëtimi. Të gjithë muslimanëve deri në ditën e Kiametit ju del për detyrë kjo. Sahabët e pejgamberit, si bre, pse qenë lider të njerëzisë? Sepse gëzonin atë meritueshmërinë për qenë të tillë. Ku e fituan këtë meritueshmëri? 1/5 e kësaj meritueshmërie ku e morën? Ke shkolla e xhirimit. Ke shkolla e xhirimit. Dhe ka qenë urtësia e Allahut mëndueshëm, që muslimanëve të hiqet leadershipi i botës nga dora, kur nuk kanë qenë në nivelin e duhur të meritueshmërisë. Dhe ka qenë rahmet shumë i madh. Sepse nëse këto të këqija të mëdha që po i ndodhin botës sot, po të kishin ndodhur kur muslimanët të ishin në krye të botës, ku do t'ja adresonin këto të këqija? Islami. Gjithë kjo gjakderdhje, vrasje, shkatrim që ndodh, arrogancë, që ndodh faqet dhëut sot, ku do ja kishin adresuar nëse muslimanët do ishin liderët e botës? Islami dhe muslimanëve. Mi pa mund të vazhdoj kjo gjendje, vazhdimisht kështu, gjakderdhje, vrasje, shkatrim, arrogancë dhe nuk vazhdon. Pra e thotë Allahu mëndështu këto pozicion, ne ndrojmë ndër njerëz. Mirë po, fakti që dikush është duke ra, nuk do thotë që ti je duke u ngrit. Se mund të jetë dikush tjetër duke u ngrit. Pyetja është, a jemi ne si musliman duke u përgatit me fjalë për të qenë në këtë nivel meritueshmërie për ta marrë këtë leadership? Unë personalisht mendoj se po, dhe treguesin janë shumë dhej. Po problemi është me fjalë muslimanin vetë, çdo musliman si po përgatitet me fjalë për të qenë pjesë e kësaj e këtij le të themi privilegji kaq të madh që të jetë kontribues me për ta udhëzuar njerëzin për të kalluar mëndueshëm tashmë për të qenë pjesë ose i drasë e vogël te kjo anije e re e shpëtimit për njerëzit me fjalë e cila me lenin Allahu të mëndueshëm ka për të vazhduar udhëtimin deri në ditën e Kiametit. Një nga kontribuesit kryesor për ta fituar këtë meritueshmëri, kush është? Shkolla e xhirimit. Tashi nga e marim gjithë ta, Allah ma nushim thotë Kur'an, e marim të drejt për drejt. Ja ju e ledhina amanu, astagfir billah, bismillah. Ja ju e ledhina amanu, kutiba alejkum usijam, kema kutiba alejkum ledhina min qablikum, la'allekum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi, ashtu si që dhe atyre para jush, që ju të çfarë të jeni të devotshëm. Çdo të thotë devotshmëri. Devotshmëri do të thotë me fjalë korreksim me Zotin. Çdo të thotë devotshmëri. Devotshmëri do të thotë me fjalë puna dhe gatishmëria për qenë gjithmonë në nivelin e atij qëllimi dhe objektivi për cilin të ka krijuar Allahu mëndueshëm faqet dhëut. Kjo është devotshmëria. Për shembull, kur themi njeri me devocion të lartë. Çdo thot me fjalë njeri me devocion të lartë. Njeri me fjalë me përkushtim të lartë, me korrektësi të lartë, me besnikëri të lartë, me sinqeritet të lartë, me moral shumë të lartë, me vullnet shumë të fortë, me qëndrueshmëri, guxim, me fjalë dhe trimëri dhe durim shumë të madh. Edhe pa e puni dhe gatishmëri për të sakrifikuar për parimet e tij, edhe me fjalë në nivelet më të larta të sakrificës. Kjo është devotshmëria. Të parët tanë kanë thënë, devotshmëri do të thotë të gjej Zoti aty ku të ka urdhëruar dhe mos të gjej aty ku të ka ndaluar. Kjo është devotshmëria. Që do të thotë tash, hajde ta marrim në këtë qëllim madhor të agjërimit dhe ta analizojmë në hijen e kujt. Sepse gjërat në Islam janë të lidhura njëra me tjetrën. Dhe padyshim për të nxjerrë kuptimin e detajeve, duhet i lidhim me gjërat makro në Islam. Devotshmëria është objektivi i agjërimit. Mirë, po nuk mund ta kuptojmë në atë objektivin e agjërimit vetëm nëse analizojmë në hijen e objektivit të kujt? Të ekzistencës së njeriu. Tash njeriu, për çfarë është krijuar dhe pse është dërguar në faqe të dhëut? Për arsyeën që tham pak më lart. Apo jo? Tash qëllimi i agjërimit është çfarë? Aftësimi i njeriu për të qenë ai me fjalë që për cilin e ka dërguar Allahu mëndueshëm faqe të dhëut. Vëllezër dhe motra, Allahu mëndueshëm nuk përfiton asgjë nga agjërimi jon. As nga namazi jon, as nga dhikri jon, as nga kurbani jon, as nga haxhi jon. La yanal Allah luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Tek Allahu mëndueshëm nuk shkon as gjaku i kurbanëve tuaj dhe as miqi i tyre, por shkon kush? Devotshmëria juaj. Pra tek Allahu mëndueshëm regjistrohet çfarë? Devotshmëria. Cila është devotshmëria? Pra kjo aftësia, ehlia, meritueshmëria për qenë çfarë? Më kam si të Zotin tokë, rregullues të Allahu mëndueshëm faqe dhëut. In uridu me fjalën e emrit Zotit faqe dhëut. In uridu illa al-islaha mastata'tu.
Unë nuk dua gjë tjetër përveç se të rregulloj në tokë sa të ke mundësi. Ky ka qenë misioni profetit të Allahut të mëndshëm. Për të vazhduar rrugën deri në fund, me këtë lloj statusi, ç'a duhet? Duhet durim. Prandaj ndryshe me fjalëgjërimi ose Ramazani e shtyt edhe çfarë muji i durim. Duhet çfarë? Vullnet, këmbgulje, gatishmëri për të sakrifikuar. Të gjitha këto nga burojnë nga nana e gjithë vlerave që quhet sinqeritet. Por, sinqeritet ndaj kujt? Ndaj qëllimit për cilët jemi kriju. Cili është qëllimi jonë? Të jemi adhurues të Allahut mëndshëm. Mirë, por këtë s'mund ta bëjmë ne vetëm nëse këtë ibadet e bëjmë për hatër të kujt? Për hatër të Allahut mëndshëm, duke e zhvesh këtë qëllim dhe këtë njetë nga çdo lloj interesi për interesave të dynjas. Kullu amal ibn Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Çdo punë e bir Ademit është për të. Përveç agjërimit, ai është për mua dhe vetëm unë ti ta shpërblet. Pra agjërimi për 30 ditë ose 29 ditë është shkollë e kultivimit të kujt? Të gatishmërisë për të jetuar me Zotin dhe vetëm me të, për t'i dhënë prioritet Allahut dhe vetëm atij dhe as kujt tjetër veç tij. Dhe përjedhoi, ne nalësohemi në gradat më të larta të gjitha atyne vlerave që unë përmenda pak më sipër, ajo paket vlerash që ndryshe e ka emrin si devotshmëri, të cilat bashkë ne na çojnë deri tek Allahu mëndshëm me selamet. Rruga drejt Zotit ka dy cilësi. E para është rrugë gjatë, e para një është lavdishme, është privilegj të ka zgjedhur Zoti. Edhe është rrugë lavdis madh. Tamam? Mirë, por ka dy cilësi ose dy tipare. Tipari i parë është rrugë gjatë. Është rrugë e gjatë. E dyta ka edhe disheza, edhe rrafsh, po ka edhe malore. Po ka edhe kthina shumë të mëdha. Por i dhoj kërkon çfarë? Dritë, vëmendje, po njëkohësisht edhe çfarë? Këmbgulje, durim, stabilitet, vullnet, edhe gatishmëri edhe me sakrifiku. Edhe me sakrifiku. Ku i marrim këto vlera? Ku e marrim këtë dritë? Ku e marrim këtë këmbgulje dhe këto vlera? Ku i marrim? Një të pesën e tyre ku e marrim? E marrim tek agjërimi i muajit të Ramazanit. Pse e përmenda këtë çështjen e gjatësisë së rrugës? Një nga problemet kryesore, që ka shkaktuar materializmi dhe ateizmi tek muslimanët dhe tek ummetin përgjithësi, nuk është se i ka çuar kufër. Nuk e ka të kollajt. Shejtani mallku me bishtat e tij dhe ushtarët e tij ta çojë muslimanin kufër. Problemi i muslimanëve në aktualitetin tonë flasën në përgjithësi, jo të gjithë, dhe elhamdulillah ka simbol edhe ndër popullin shqiptar, uroj që edhe ne të jemi për atyre të zgjuarve. Një nga problemet kryesore dhe damet e mëdha që ka shkaktuar materializmi në gafletën dhe pavëmendjen e muslimanëve është me çfarë? Monotonia e marrëdhënieve të muslimanit me fen. Pra trajtimi i fesë dhe i misionit të fesë dhe i objektivave me cilat ne na ka nderuar feja si diçka normale, si një angazhim i fatditor. Edhe unë realisht e kam frikën një ajeti madhështor, ajet kuranor. Thot Allahu mëndshëm, wala takunu kalladhina utul kitaba min qabl. Fatala alejhimul amad. Faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Dhe mos u bëni si ata para jush që u dham librin. Bon? Fatala alejhimul amad. Dhe kaloi një kohë gjatë e librit në mesin e tyre. Pra kaloi marrëdhënie kohë gjatë e marrëdhënies së tyre me librin. Pa libri këtu është, Kurani, po alhamdulillah. Bukur botohet me ka libri, jo bestseller po libri më i lexuar në faqe të kush është? Është Kurani. Kush është libri më i mësuar përmes sot faqe të dheut? Kurani. Madje nga ata që se kuptojnë më shumë se sa nga ata që nuk e kuptojnë. Mirë, po çfarë ndodh? Fatala alehumul amad, kaloi kohë gjatë. Kurani po këtu është Kurani. Po bukur, dal nga dal, vëmendje kalon nga çfarë? Nga libër jete, libër njerëzie, libër reforme, libër ndërtimi, libër rregullimi, libër i kujt i misionit faqedheut rregullimit, libri i mëkëmësit Zotin tokë, adhuruesit të tij, libri i ummetit dëshmitar, libri i kujt urdhë për të mirë ndalim nga e keqja, libri të
ngritjes së zanit ndaj zullumit, lokal apo global, në libër që zbukurojnë raftet, në libër që bëjmë konkurse për bohatme, në libër që bëjmë konkurse për të mësuar për menç, në libër që knohet jasina dhe hatme për të vdekur, në libër që kemi krenari që i përkasim. Dhe kjo është një problem shumë i madh që ka shkaktuar kush? Materializmi, ku tek muslimanët në përgjithësi. Dhe kjo kujt i kërkohet? Kjo kërkohet muslimanëve, jo të tjerëve. Inna alladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fi alladhina amanu. Ata të cilët kërkojnë të përhapet fahishja ose poshtërsia ndër besimtarët. Pse ndër besimtarët? Sepse ata me fjalë që e konkretizojnë të vërtetën Allahu më dhuroi faqet e kush janë? El mu'minun, besimtarët. Dhe besimtarët janë çfarë? Anija e shpëtimit për gjithë njerëzit dhe drejtuesit e kësaj anije. Mirë, po për ta mbyt këtë anije, çfarë duhet me bë? Duhet me mbyt kë? Duhet me e det kë? Kapitanin, kapitenin e anijes. Kush janë kapiteni i anijes shpëtuese për gjithë njerëzimin? El mu'minun, besimtarët. Pra ata janë më të rrezikuar se sa të tjerët. Pra e thotë Allahu më dhe wala takunu kalladhina utul kitaba min qabl. Dhe mos u bëni si ata që u dham librin më përpara. Atë libri ishte me kishin dorë. Fa tala alehimul amad. Kaloi kohë gjatë, fa qasat qulubuhum shi pasoja. U shpërsuan zemrat, po kathiru minhum fasiqun, dhe shumë prej tyre pastaj u bën fasika. Çdo thot fasika, jo çafira. Fasika. Çdo thot fasik. Në këtë kontekst edhe kështu ata e haruan se cili është misioni kryesor i tyre në faqet dhëut. Edhe e dim, o t'ju them, ja tim pak më i det për dyve. Fisku më i madh i besimtarëve, kush është? Nuk është ngrënia haramit. Fisku më i madh i besimtarëve nuk është zinaja. Fisku më i madh i besimtarëve nuk është me fjalë gibeti, edhe pse kanë gjinave shumë mëdha. Fisku më i madh i besimtarëve është me fjalë kur ata harojnë se shpëtimin e njerëzisë nga zjarri i xhenemit dhe shpëtimin e njerëzisë, nxjerrjen e njerëzisë nga errësina në dynja, Allahu më ndushëm pas pejgamberit u ka lënë aty në dorë. Dhe ky është fisku më i madh me fjalë që ta prek një pjesë jo të vogël të botës muslimane. Bota po ndryshon. Është një shans shumë i madh edhe i ri. Dhe unë besoj kjo është një shans shumë i madh për besimtarët, për muslimanët. Dhe tashmë edhe bota muslimane ka filluar të ndryshojë, që muslimanët edhe një herë të kthjellohen, të zgjohen, për të kthyer edhe një herë tek libri i Allahut më mëndshëm. Por pse? Për të lartësuar në gradat e larta të misionit në të cilin na thirr në ky libër. Cili është misioni? E para hudan lil muttaqin. Pa e dyta, tabarakalladhi. Shikoni këtë ajet Kur'anor lezën. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. I lartë madhruar është Allahu më mëndshëm, i cili ja zbriti jo Kur'anin, Furqanin, robit të tij, për të qenë paralajmërues për të gjithë njerëzit. Ç'është Furqani? Ndarës mes mirës dhe të keqes, sqarues mes errësirës dhe të dritës, sqarues me të vërtetës dhe gënjeshtrës. Dhe lidhe këtë ajet kuranor me kë, po mirë, këtu thot li abdihi, robit të tij. Çfarë tha Allahu më mëndshëm? Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Dhe pastaj kujt ja lam trashëgimi këtë libër? Atyre që përzgjodhen prej robëve tonë. Atyre që përzgjodhen prej robëve tonë. Me po edhe këta robë tonë kush janë? Fa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah. Me po edhe këta robë tonë, ka prej tyre që janë çfarë? Zullumçar ndaj vetes, mëkatar. E harruan pse është ky libër. Dhe ka për atyre që janë kështu, edhe të mira dhe këqija. Dhe ka për atyre që bëjnë çfarë? Janë avangard, janë shumë përpara në punë të mira me lejen e Allahu më mëndshëm. Pse ka kufizuar me lejen e Allahu më mëndshëm? Që mos ju hipi vetë janë qef. Kujdes. Pranaj me fjalë, për ta përmbyll, është me të vërtet një shans shumë i madh, mundësi shumë i madh. Muaji i bekat Ramazanit, por duke e lidh dhe unë ftoj fort dhe kudo që shkoja kanë vënë mision vetës time
këtë vit me para Ramazanit dhe gjatë Ramazanit. Ta lidhim me muajin e begat Ramazanit edhe me këto ngjarje të mëdha që po ndodhin faqe drevët, që të çelim sytë tonë të ballit edhe të zemrës, akoma dhe më shumë për rolin që realisht na përket. Mu realisht më prengos një ajet shumë i madh. Dhe sa e realizoj më mban gjatë. Thotë Allahu më shumë, ja ejuhan nabi, belligh ma unzila ilayka min rabbik, wa illam tafal fama ballaghta risalata. O ti profet, transmetoje atë që ta ka zbritur Allahu më shumë. Edhe nëse ti nuk e bën, dije se nuk e ke realizuar misionin tonë. Me po pas pejgamberit për këflit këtë kuranor. Këtë kuranor që thot, o ti profet, falu pas, falme është a priori, vëllezër. Falme kemi për vetën tonë. Agjeroni, ka marrë fund, agjerojmë. Jepni zekat, ka vdek nanët, ne japim zekat. Shkoni në haxh, në rregull. Muhabeti është se misioni i udhëzimit të njerëzisë pas pejgamberit, i çeljes së syve për të vërtetën pas pejgamberit, kujt ka ra? Ka ra? Muslimanëve, besimtarëve. Çfarë thot pejgamberi alayhis salam? Thot shayyabetni Hudun wa akhawatuha. Surja Hud dhe motrat e saj më kanë bërë me thinja. Po pse? Sepse aty është një ajet kuranor, wastaqim kama umirta anta wa man taba ma'ak. Qëndro në rrugën e drejtë, si që e urdhnu. Cila është rruga e drejtë që ke urdhnu? Që ti e urdhnu, ja juher rasul, o ti profet, belligh ma unzila ilayka min rabbik, transmetoj atë që të ka zbritur Zoti. Dhe nëse ti nuk e bën, dije se nuk e ka transmetuar. Anta wa man taba ma'ak, ti dhe gjithë ata që kanë bërë tobe me ty deri në ditën e kiametit. Edhe një herë kryemam, shumë faleminderit për ftesën, ndjehem gjithmonë i nderuar, edhe ju faleminderit për prezencën dhe për dëgjimin në vëmendje. Siç na bashkoi Allahu më shumë këtu sonte, në këtë perl islame, pra këtë xhami, Zoti na bashkoi gjithmonë në punë të hajrit, dhe Allahu na bashkoft me pejgamberin Muhammed alayhis salam, duke qenë ai krenar me ne, se pas ti me i fa realizuar ashtu siç duhet misionin me cilin na ka ngarkuar Allahu më shumë dhe emanetin që na la pejgamberi. Allahu shpërblet.